Pozicionet i kishin zënë qysh prej orëve të hershme të mëngjesit. Edhe qëllimin e kishin të qartë. Këta tifos të klubit futbolistik Drenica të djelen umblodhen për të mos lejuar që një grupi studentëve të Universitetit Veror të Prishtinës ta vizitojnë kompleksin memorial të jashorajve në Prekaz. Kjo sepse në mesin e tyre pati edhe student nga Serbia. Arsyeja që i na mbledh është se nuk dojna me leju me shkel ata serbet në Prekaz. Kena bisedu bashkë, fas bashkarisht, kena përkrojen edhe të organizatës Degës Skënderajt, luftetarve të QK-s invalid, që kjo është arsye. Bashkë me këta tifos, në prit, studentve ju kishin dal edhe disa antar të organizatës së veteranëve të UQK-s. Ata studentat janë tri, dhe fajn nuk kanë që shumë, po ata pleshte vetë, ata që kanë liftu këtu në Kosovë të na, ata babalor të tyne, ata kanë bomba sok në kësajtë në Kosovë, të jashartë, gjithdo kënë kësajtë në për Kosovë, edhe ata i kanë frimzu, edhe i kanë thoshtë kënë i kësirë në përshamë për që a kena bo krime, që a kena bo aty, që mi frimzu edhe thmi në tyne për në tarmën përshamë në kohë që bo, ata për përshamë për lukta për diska, mi frimzu thmi në tyne që ka du të me bo përshamë shqiptarve. Pas gati 3 oreve, autobuzi që po i bartë mysafirët e pa dëshiruar erdhën në Prekaz. Për rruga për në destinacionin final i ndërprej në gjysëm. Si sëj, autobusi bashkë me studentet u detirua të kthehej prapa. Këtë veprim për mbështesin edhe disa qytetarë që gjatë së dielës kishin ardhur për ta vizituar kompleksin memorial të jashorajve. Se pas mendimit tim, ata kanë po mirë që i kanë dalu, se të manë, si shtash më herat, ata fëmi prindë të tyre janë sërbë, dhe unë besën që mesin e tyre prende kanë qenë pjesëmarrë të luftës edhe kanë ka mundësi që edhe kanë bërë krime luftën në Kosovë. Ata studenta nuk e din gjendjen e luftës, mirë po prindrit i kanë pas që janë frimzu në atë frimen shoveniste edhe do të thotë që edhe ata neve na urrejnë. Ndërkohë ka reaguar edhe organizata jo qeveritare Qendra Kosovare për Diplomaci duke njoftuar për anulimin e kësaj vizite. Duke qenë vetë nga Drenica, i di mirë plagët dhe shqetësimin e secilit protestues. Prandaj edhe pse nuk ishim grupi që pretendoi, mesh ne jemi organizim tjetër, për të mos provokuar situatën, vendosëm të anulojmë vizitën në Prekazin heroik. Në anën tjetër, me që Prekazi nuk u tregua edhe aq miqësor e mikpritës me ta, studentët e këtij universiteti morën rrugën drejt Pejës, ku u njoftuan më afër me bukuritë natyrore të fshatit Radavc, e ku njëkohësisht nuk pati nevojë për prezencë të policëve.